63 vjeçari Ladimir Çami prej 7 vitesh kujdeset për florën dhe faunën në pylli fazanve. Le të shkojmë të takojmë dhe të mësojmë më shumë për të. Mbi 6.000 vizitor vizitojnë në të 4 stint të vitit pyllin e fazanve. Zone mbrojtur kjo në Maliq, një ndër destinacionet kryesore turistike të Juglindjes, sidomos në stin e verës, ku mes hijeve të pemëve të larta, pushuesit mund të gjenë edhe momente qetësie freskie. Ndërkaq, aty të shumt janë vizitorët edhe gjatë stinës së dimrit. Pylli i fazanëve ndodhet vetëm 2 km larg nga Maliqi dhe 10 km nga Korça. Autoritetet janë kujdesur që në brendësi të parkut të mbajnë të rrethuar një sër kafshësh dhe shpendësh. Aty mund të shihen lirisht kaprollët dhe sorkadhet, fazanët në kafaz, lepurat dhe pulat. Ndërsa në brendësi të këtij parku të lirë jetojnë kafshë si ujku, dhelpra, macja e egër apo shpendët si shqiponja e bufi. Një ndër personat që jep jetë pyllit fazanëve është Ladimir Çami. Ladi, siç e njohin të gjithë, kujdeset çdo ditë nga mëngjesi deri në mbrëmje për kafshët dhe shpendët që ndodhen në pyll. Përkushtimi i tij ndaj punës dhe dashuria për kafshët dhe shpendët janë motoja e punës së këtij personi çdo ditë të vitit. Ai na tregon se të kujdesesh për kafshët është ndjesi e ndryshme. Jemi pikërisht tek vendi ku mbashtrohet fazani. Pra dhe vetë pylli e ka marrë emrin pylli fazanëve. Nga e ka marrë këtë emër? Pylli fazanëve këtu ekziston që në kohën e monizmit të Emirates, dhe pylli ka qenë shumë i rëndësishëm dhe është prap i rëndësishëm se ky pyll në mes të fushës është rrallë që ta gjesh këtë pyll në mes të fushës. Ka qenë shumë i mbarsur me fazanë, me sërkadhe, me lepuj, po atëfere ishte më ndryshe se ishte ligji, e shton të shteti, me kushtet më të mira. Sot për sot nuk kemi kushte aq të mira për të shtuar, se duhen ekupator, furrë. Zoqësi që dalin këtu kanë shumë disfate, se e shpisosu shumë, ka minj, ka nuselale, ka kunadhe, ka qelbakër, e ndjekin shumë. Megjithatë, ne jemi të kënaqur për shtesën që e shberë, me mendimin tim. Nuk e di që mendim mund të kenë tjertë, po unë kam punuar me një sakrificë të madhe, me mundim shumë të madhe. Një që e di rëndësinë e shtesës të fazanit, mund të thotë verdiktet e tia, që si del fazani. Sot për sot këtu brendën kafazët ndodhen aq fazanë sa mban kafazë dhe sa kënaqen turistat që i shikojnë këtu të mbyllur. Dhe kemi edhe pjesën tjetër që kemi lëshuar që nuk u dihet në pyllt ajo, se nuk e gjejmë dot në pyllt sot për sot, se është pylli është i dendur dhe është mund të jetë edhe në misër jashtë pyllit që shqet. Në dimër mund të afrohen, pastaj se sa mund të afrohen është punë tjetër, se ka shumë faktor që u mbet. Numri, se të thash ka dhelë për shqiponja, skifterë, nuselale, kunadhe, ka shumë, po ne po mundojmë që ta shtojmë edhe në natyrë vetë, veç mbylljes këtu. Dhe do ta bëjmë, inshallah do ta bëjmë akoma më mirë, shtesën jashtë. Kurse brenda, po. Cili është kujdesi veçantë që ti bën për këta fazan? Pra si kujdesesh për fazanin që ata të mos kenë këto lloj rreziqesh? Sa më shumë të kujdesesh, aq më mirë është. Kujdesi jepet në maksimum, po nata është natë dhe nuk e kontrollon dot vështirësinë në natën. Shumë se është gjë e egër gjithmonë natën. Shikojmë që janë të disa llojsh, pra janë me ngjyra të ndryshme. Sa lloj fazanësh kemi? Fazani tash edhe del edhe i shartuar, po këta janë fazanët e pyllit ekzistues, që ka qenë fazani i pyllit. Kjo racë e këtij. Kurse ka që janë të shartuar tash, të kryqëzuar. E ke parasysh me papagaj, me edhe ka shumë lloje soje, po më të rezistueshmit këta janë. Janë fazanët e vendit të pyllit. Është mashkulli, është dhe femra. Është ngjyra që ka ekzistuar e gjë e egër. Është mashkulli i kuq dhe femra është gria. Pra ngjyrat variojnë edhe ngjyrat variojnë edhe sipas gjenisë. Sa vite jeton një fazan mashkull dhe një fazan femër?
Vitet njësoj i kanë, si mashkull dhe femra. Ka që rojnë nga 13 vjetë, e ka 10 vjetë gjemë 13-14 vjetë. Varet nga lindja e defekteve që ka pasaj në mushkri. Në qovë se mushkria i dele pastër, ajo vetë edhe 14 vjetë, në qovë se kujdesesh ta mamë ushqimi me vitaminat që kërkon, me jeshilin, misrin, grurin, t'ja ndrosh të gjitha ushqimet. Sa sorkate ndodhe në pylli fazanve dhe si është të rritësh një sorkate? Pra sa e vështira është të rritët një sorkate, të kujdesesh për të? Sot për sot kanë qenë dy, sot për sot kemi 9 sorkate në pyllin e fazanve. Dhe të thash pak më përpara që këj është muaj i ndërzimit dhe inshallah dashtë të zoti këtë vit që vjen mund të na bën edhe 15 edhe 19, se ato bën edhe nga 1 dhe nga 2. Kujdesja duhet e madhe për të rritur një sorkate. Do të kujdes se është gjë e egër dhe nuk ta afron për të kujdesur që në qovë se mema si jep do të qumësh ose zdi fosh një të pi qumësh, ti është e vështirë që ti afrosh, sa jo është e egrë, nuk të afron për atë punë. Do mundosh me një mundësi tjetër, më qenë se fosh një është e vogë, mund t'i mundosh edhe me qumësh lope, ti mundosh. Ama në qovë se ajo do t'a pranoj për të pjetë, se ka që se edhe se pranojnë. Unë gjertashi nuk kam patur do një të kësaj natyre, po edhe mund t'kem. Vitet ikin. Pra në këto momente ti për ju shtje ushqim, cilë është procesi që vion më të një? Këty ushqim që për ju shtje tashi, për ju shtje për qefin e intervistës, se orarin e ushqimin nuk e kanë tashi. Ja, në qovë se e shikon ato më rizin gjitha se kanë mbaruar orën e ushqimit. Dhe tashi i bie që unë të ushqe në orën 12 prapë. I bje me 12, me 4 dhe me 6 mbasdite për darkën që ato natën të flenë. Ti jenë të gnaja, ta shi kanë mbarorë, unë ta shi do t'ju shtije që të ngrien më kembën. Se ato ta shi janë të kënaqër, e kanë ngren barkun e ushqimit. Unë kanë mësuar orarin e ngrenjes, sidomos sorkadhja, se fazani mund të avonoj edhe në qik edhe një orë, se gjysmore shtenim, po sorkadhja do fiksë. Unë më 7:30 në mëngjes, unë duhet jem këtu se zbën, bie zbie të borë, ose shi. Duhet jem se ato kanë orarin e ngrenjes. Edhe ju shtije që në ato orë, barin e kanë gati, që u kanë berë që një ditë me përpara, sa anë atë, bari freskët vjen prap të ashi, sot për sot që ka jeshi nesër, kur të bjerë e të fryë, zajrejnë e kam siguruar atje mendimin e bashkisë dhe të drejtorit tim edhe të përgjegjësit tim që më kanë ndihmuar që s'mjan ndarë, e kam furnizuar me dengje me bardhë dhe e kam gati prap në orën 7:30 edhe në dimër e kanë gati dhe atë kur vi këtu. Përveç se kujdesjes, pra ti siguron edhe zajrin e dimrit, apo jo? Po, e kemi të koru zajrin e dimrit kur koret bari, kori më pastrojmë luadhin ande dhe e konservojmë këtu, e kemi për dimër, për sërkadët, për lepërët, për të gjitha këto mera. 63 vjeçari na tregon gjithashtu se ju qëndron pranë dhe vizitorve, pasi padashur, duke u munduar të prekin kafshët, ata mund t'i dëmtojnë ato. A ka pasur nga ta turistët cilët mundojnë nga dëshira e mirë për t'i prekur, por që në fakt i bëjnë dem, edhe si ka qenë kujdesin dhe jush? E, kur vinë turista me shumicë, unë gjithmonë edhe përgjegjësi më ka porositur edhe drejtori do rrish afër dhe unë kam dendur gjithmonë afër. Turistët se ka edhe njerëz të pandërgjegjësuar mirë dhe duket sikur na bën mirë, po na bën dhe keq, se mund të zgjat një druçkë dhe ajo druçka mund ta zërë në unë, mund t'ia çaj dhe unë mund t'i nxjerr dhe syrë. Se edhe afrohen ato, kur i afrohen një ushqim, nga ana tjetër i fut dhe drunë. I afrohen misrin, i fut dhe drunë. Do t'jesht sa, i kujdeshëm kur vinë shumë turista, që këte ka puna, e kujdeshëm. Po ju, si kujdesa, ju kanë sulmuar në njërë sorkadhe? Sorkadhe, po si fillimisht, kur ynë sefte, me zorë, me vështirësi, ma afrohen dhe mua, me kujdes nga në qikë, me shqima ndë, këte me ca tajgji, me ca shu, sa më njojtë në kush ishën, se ato njojnë aromën e njeriut, ja ty përshem më shumë se 10 metrë nuk të afrojnë, ose do të qakordohet, do të atësërohet, ose edhe mund të të godasë. Të gjitha i kam përqyër, të gjithë turistit që kanë erdur,
fillojnë që në sërkadhet, në fazan, po e po shumë të bukur, sërkadhja po e po e gje e veçantë, e lepri me radhë, gjithë të tjera që shikojnë. Janë kënaqur shumë turistët që kanë erdhur. Ky pra ishte Ladi, të cilin duke punuar e gjetëm dhe duke punuar po e lem në nënkujdesin dhe dashurin e ti për kafshët në pyllin e fazanve në Maliq. Ladi, ju kujdeseni për kafshët që ndodhen tek pylli i fazanve. Prej sa kohë është dhe si është, si pas jush, si u bën të ndiheni kujdesja për kafshët? Kujdesja për kafshët duhet shumë e veçantë, edhe me kujdesje të madhe se një gabim i vogël mund të ndodhë çdo gjë fatale. Unë kam 7 vjet që punoj këtu, megjithse kujdesjet e kam patur shumë të madhe, defekte nuk kam patur. Fare të vogla do një fazani i pa zhvilluar mirë mund të ketë ngordur. Tashi, me qenë se në ndodhët një këtu, ne po bëjmë zgjerimin e grazhit se tufa e sërkadave në shtuar, po bëjmë zgjerimin e grazhit për të ushten në dimër. Se nuk i merë grazhit që kisha 2, kisha 4, kisha 6, kam 8, kam 9, tashi kanë muajnë e ndërzimit, dhe për këtë vit që vjen mund të na bën, themi, dashë të zoti, edhe 20. Sa lloj kafshës ndodhin në këtë pyll? Sot për sot sërkadhja, lepri, fazani, këto kemi sot për sot. Kafshë që ekzistojnë për t'i parë fëmija, edhe që i do pyll i vetë. Pasaj të egra, kemi plot kafshë të lëshuara, kemi ujkun, kurnadhen, macen, qelbaku është, dhe elpra, baldosa, kemi plot kafshë. Ladi, juve thatë që keni 7 vite që mereni me kujdesjen e kafshëve në këtë pyll. Si të bënd të ndihesh në momentin që të afrohen kafshët, si ndihesh? Shumë krenar, shumë me dashuri të madhe, s'kam më knaqësi. Unë e kam patur pasion, tashi e kam akoma më pasion. Shumë bukur. Njerëzit kanë erdhur, janë kënaqur. Sa orë në ditë i dedikohesh kujdesit e kafshëve? 8 orë të pa diskutush me njerë. Cila është rutina e një dite në pyllin e fazanve, për ty si kujdestari këtyre kafshëve? Bie, zbie, shi, dëborë, akull, kafsha e do i zbetin, dhe do visht ja o besh, i zbetin. Se atë ditë që e shkoa me vështira, ajo ka nevoj më shumë për kujdesi, dhe duhet visht se zbetin.